Vendimi jam deklarata edhe a mund të shmanglet Kosova nga obligime ndërkombëtare? Jo, Leonida Vermen deklaratë tash e kjo është mendësia që zoti Kurti edhe në opinion publik e ka për konzon brendshëm, ndërsa ka diçka tjetër realiteti edhe gjendja në mbrana e ka. Po vjen mirë pjesën e parë të arsyetimit që e ka dhënë, sepse atë bazë ligjore të fuqishme që në thirë e liria asocimit, Konventa Evropiane për veçevrisje lokale, ligji bazik për veçevrisje lokale, i u banu dhec i politikave edhe negociatorë e që i kom realizuar. A pëse shfar bazës mirë, i kom kriju të armës Kosovë që sa i përket bazës kryesore, kur far problemi s'ka. Se e ka shoh, e ka pështy këtë bazë ligjore. Negocimi që unë e kom finalizu me kolektë e me një vijen, e që është aneksi 3 i pakus atisarit, nuk kalon asë një bomb të kurdisën në proces. Por vish një sen s'kanë mund të kuptu dhe sësë me kuptan. Dhe të me dalë me dhanë, babalart edhe themeluse kësaj republike, nuk i kalon venit bomba. Bombat për jasje edhe në kryeministra që përvinë pushtetën që s'për menagjojnë mirë këtë ven. Kja është e para, që ajë kolaj është, kja bazë është faktike. Qartë, Aziri, për shkak të kontekstualizimit, nuk është shmangë në Kosovë asociacionit apo jo? Tash, nuk është kjo pytje thjeshtë, kjo 1 milion dolarë që për të... Po sështë aty ka marveshje? A e ka nënshkru marveshje, marveshje a 27 shkurte. Se ajë të bëdhët se ka nënshkru e... Daj sështë marveshje për kushtim? Nuk ka marveshje, më lëni të japë një pak. Në javën e partë të marsit të vitit 2020... Ta një referohet, po sështë. Dhe gjo, në mars të vitit 2023, Këshilli i Evropës, marveshjen e 27 shkurtit e ka bo konkluz të këshillit të adaptume për 28 shtetet anëtare. A është kjo vërtet? Konkluz po. A ti shka konkluza në këshillin e Evropës? Që dy palet nuk e marveshje dhe vazhdojnë diskutim. Këshillin e Evropës e ka bo konkluz dhe Sërbis ja ka hopën kapitullin 35 ja ka amandementu me zbatim marveshjes. Sërbis. Me zbatim. Me zbatim. Po mirë dhe? Që është obligative. është marveshje obligative për ta. E qëka ka të njëtë marveshje që për e quni? Kurti e vëqit marveshja njëse që është kurtit, nëse t'il kurtit ato në e kom pranu. Po kurti në termat vogël, draft statutin e manipulon, thot që unë nuk e qojnë gjukatë, kushtu se këtu nuk e përmen. Sa e folë për draft statutin marveshje në qënë të mirë, a për e të kënë marveshje është e keqe? Jo, kurti thot e të shka tjetë. Tani, kjo marveshje, do të thot që është e papranushë, për një dhe kurti thot e të shka tjetë, vetëm pak. Na kemi thonë, vazhdojnë me thonë, marveshje është e keqe. E keqe? Draft statutin që në ka refuzu zoti kurti, jo, qëra në terma të diplomacisë, mera ose leje, marveshja me 15 mars 2023 në orë ka qenë taulin mero se leje, zoti Kurti ka mujtë me demonstru me lon dokumentin me dalë jashtë. E ka morë dokumentin. Zotë Aziri, ja ka bo Kosovës që ka marrë dhe deklaratën e parë ka përshirë. Terma Shqip i vjen, terma Shqip i vjen hunin apo Tirqit. Hunin apo Tirqit? Po, zoti Kurti ka morë hunin. Ja ka pru Kosovës. Tani, këto, kjo cilo është gjendja, nuk është mirë me sofizma, me vazhdu edhe popullet, mi shqitë mjekullë politikë, asë partitë politike, asë unë që e përfacilet e kënësojtë, asë Zoti Kurti, sepse Zoti Kurti draft statutin e ka komentu, ka që komend me shkrim ekipit që ka përnu në draft statutin, i ka që komend, njerë i ka thonë jo, nuk ka mërë pjesë, nuk marë pjesë, Mande i ka që komente, ka morë pjesë, o bo pjesë e procesit, ka morë pjesë. Tani, Zoti Kurti, atë që ka thonë atë që e tha në prapasken, Zoti Cani që do punë kryen. Zoti Kurti, në prapasken ju ka zonën Mimoza Kusari të folë me Radu Qiqin, back channels komunikim, sa e s'ka folë me mandat, aja e ka ongër pështymen tash, po e ka kry mandatin e vetë, që e ka morë për kryeministit, edhe dyta Zoti Kurti ju ka thonën, kujdit, nuk me kry para zgjedhjeve. A këte i sigurt? Po, natyrisht që po, që këtë flash, këtë fosh me gjithë që e ndër diplomatike sot, thonë nuk mund, Zoti Kurti nuk është proces gjithdo, nuk mund të më kry para zgjedhjeve. Po, kjo është normale. Po, normale proces gjithdo. Zotiri me që ti i vetë me kësu i bandatuar dhe dërmat. A ka dojnë Zoti Kurti me i thonë po vëtë Kosovë që, sukur që ka thonë sot. Aziri, ti i vetë me i mandatuar sot në studion tonë që ke realisht ke edhe vot, ke edhe përgjithësi politike, ato duhet edhe LDK-ja shemë nëse